Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Republikën e Kosovës, Samuel Zhbogar, ju ka bërë thirrje liderëve institucional që të fokusohen në përmbushjen e kritereve për liberalizimin e vizave, sidomos, siç ka thënë ai, në luftën kundër korrupsionit dhe shpërlarjes së parave. Unfortunately, a lot of time was lost by the delay of the forming of institutions, and then the migration crisis earlier this year also meant that the attention had to be devoted to addressing that issue. But this is now all behind us, I have to say that we are happy how the government took up the commitments lately. Në takimin e 9 të Këshillit Kombëtar për Integrim Evropian të drejtuar nga Presidentja e Republikës Atifete Yahya Aga, Zhbogar ka thënë se Kosova duhet të timiratoj edhe 8 ligje të tjera, si dhe të punoj më shumë në riadhecimin dhe integrimin e atyre që kthehen. Zhbogar ka thënë se Bashkimi Evropian është i vetëdijshëm se sa i rëndësishëm është procesi i liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës, por se, siç ka thënë ai, institucionet e saj të Kosovës duhet të që paraprakisht të përmbushin kriteret.